Komisioni qëndrori zgjedhjeve në Kosovë tha të ejnëtën se partit politike do të kënë dhjetë dit hapsir për të bërë bërfushat për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Komisioni u mblodh një ditë pasi që ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani shpërndau parlamentin dhe shpalli datën e zgjedhjeve pa pasi që gjykata kushtetuese e Kosovës publikoi gjykimin e plot me të cilin shpallet i pavlefshëm votimi i qeverisë së kryeministrit Abdullah Hoti. Të kur mund të fillojnë aplikimin për certifikim e ajo është data 8 janar dhe përfundan me 16 janar ndërka që këqë zëja ka afat që nga 21 janari dheri me 22 janar të bëjë certifikimin e këtyre subjekteve dhe kandidatve të tyre. Të po ashtu, mbajtja e shortit për rënditje në fletëvëtim dhe të jetë me, me datë një shkort, ndërka që fushata zgjëdhore dhe të jetë nga data 3 shkort dhe përfundan me 12 shkort. Si pas planit për zgjedhjet e 14 shkurtit, periuda e votimit me post për ata që jetojnë një Kosovës filon me 2 shkurt dhe përfundon 24 orë para zgjedhjeve. Zgjedhjet e 14 shkurtit do t'i kushtojnë 5.650.000 euro bugjetit o Kosovës, ndonë se zyrtarisht fushata filon 12 dit para zgjedhjeve, në terena jo ka filuar që më 21 orë, kur gjukata kushtetuese shpalli vendimin për qeverin hoti. Kjo qeveri u miratua me tre qërshor me 61 vota në parlamentin me 121 vende dhe vot vendimtare ishte ajo e deputetit e Temarifi, i cili ishte i dënuar me një vjet e tre muaj heq i lirije për mashtrim me subvencione. Si pas kushtetutës së Kosovës, mandati i deputetit mbaron ose bëhet i pavlefshëm nëse dënohet me vendim gjyqësor të formës së prerë për vej për penale, me një ose më shumë vjetë burgim. Vendimi gjukatës kushtetutës e që në shpaljen e ti më 21 djetorë në ziti debate nëse kryetari i levizjes vetë Albin Kurti mund të kandidoj pasi që në muajnë shtator të vitit 2018, gjukata apelit vërtetoj një vendim të muajt janar të ati vitit që dënoj Zotin Kurti dhe tre deputet të lëvizjes vetvendosje për hedhjen e gazit lotciellës në parlamentin e Kosovës. Mendimet janë të ndara rreth ndikimit të mundshëm juridik të dënimit të pjesëtarëve të lëvizjes vetvendosje dhe Zotit Kurti. Një pjesë e ekspertëve mendon se fakti që dënimet ishin me kusht nuk prodhon ndikime juridike, ndërsa një pjesë pohon se dënimi pamundson kandidimin e tyre. Por ata theksojnë se kjo nuk e pengon Zotin Kurti që të kandidojë për postin e kryeministrit për zërin e Amerikës Edlira Blaca Prishtin.